ditën e mirë. Mos menoni se keni tu sa e tlisin. Rënofshin prallimet dhe dore, rënof popli Kosovës, rënof bashkimi kumëtor me Prishtinë, me dvesh Bujanovës, o hërdi për shtru krejt. Sahit! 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 Sabile? Mos kaj, mos më kaj, për thëmë, mos më kaj. Kryt nalë, trenore, a jeni mirë? Mirë jemi. A jeni gjozë në shahat? Kryt mirë. Qa ka tre? Qa ka me pas kur ti nuk je Sahit? Qa shtu kon kismet, mos më kon? Që është kalli u Vemberg? Në me thonë, mirë. A të kalë mu në ue? Pak. A që të në karik elektrike? Fati, nuk pat rrymë, reduktime, thrime, dy se fëlloh e kënë të barras. Ku e ki plis reqyqe? Se kam se që ditë mërdar më kanë gjuhë, gazet si jacin krye. Kaup si gjoja më shtetë në dokë. Që ku e ki e plisin e ri, o Sahit plisi. Mirë se dole, o Sahit plisi. Mirë se gjeta, kryt nëllë? Ho. Krenore? Prej unë në poqe, o Sahit. Rënofsh, o flamuri, kom beton, rënof, bashkimi komtar. Rënof! Nderime dheut? Nderime? Që të mashpin? Sahit? Qire kam dhe qikollohë për ti, kape pak se t'kallohë shqeqeri. Pak e honga se t'kallohë me pritë i sabohet, për hangre pak që. Qa kjo? Qikollohët, e Zvicrës. A t'kum thomës me hongër prodhi me t'huja, për shka kesh mburgëne? Ku sa e zëtën vrotë? Për shka kesh mburgë si gjoja une? Ti e kom për prodhimi, mi mbrojt prodhimet dhe ndurë. Se për hanë qikollohët huj? Arrova, më falë. Uj, sahet. Haru me blje zejten, bitën me smetra shpita qitë. O, dreja shqit, hangë pa gjithë qurje. Ani, vish me blje një shishën zejten? Blje edhe dëkës, haj. Qa me blje? Dëkës. Ani, a me blje dhe? Ne ju kërë. Më pëshë, jetës. O, këfë mirë shpija jame. Nderime dheut? Nderime! Nderime? Nderime. Sa herë të këmë thonë kur të ngëj hymnën e flamurit, asë miza mësë më një. Dole bre sajtë se kesh me blinë shqyë. Qysh më nësh para flamurit këmë thonë kështë më sjenë në këtë njërë? O kry sajtë! Asë të vjallë gadi të? Mojtë asë këvë? Më pak të? Gadi të? Këtë unë e pesajt se kesh me blinë shisha zejten. Shpo me drasan, a këmë thonë, mësë më bë vërca kur të kërë nga hymne në flamurit. A një falë, po nga pishpak se u posh në lift me gruën e Sadris e Remzien. Qa po lypti me gruën e Sadris e Remzien, a të këmë thonë mësë nejtë me shtriga e me shpifa. Po nga që amë thonë? Asë një fjonë, që legojnë. Remzija më kalë zajtë. Asë një fjonë, për Remzija. E, Sahit, Sahit. Hajde. Ta kom qitu të nëzirë, ka dole. Përdojsh. Oho.
Jo, lohet në zetë, pa përta shri ka shpirtin. A për të e mirë, la? Pa shkjo, mas me ciklet komët. Mas pa ti ciklet? Katone. Pa pa ti loj gishtat e komës, a përshet që tu ka në ryshk gishtat e komës. Pse ku kesh shuna, kesh në dhejt e mbërg. Mbërg, jo. Pa normal, pa qësh më të bërg gishtat në ryshe? A u qëtësëve? U qëtësëve, loj. A të kalëtë që jam kalëtë e rësmija? A që ta e farë ljëpe? Rësmija dha ju ka di vërcu gruja akademikut. Ju ka di vërcu? Ju ka di vërcu akademikut gruja dhe ato keqbine. Që në spitali isha? E, se ti vëllohaj në spitali që kishtë di vërcu dhe ato keq ishim. Mori, pas ka kohën keq akademikut? Pse s'pë kalëtën? Pa visa mura veshë sa hetet kalëtëve aty qëtash? Që kur ashtë në spedin? Pasha zëtin, se jem kom bërg, andër e kom po. Kan? Arsimtarën. Ja, e. Isha veç vetën e në salan. Të? Qëto të nejt isha ashtëri, une, ti si shë këto? Ku isha, ne? Zdi ku ishe. Une isha ashtëri qëto, kur ting tang zilja. Ku isha? Sa het? Ty besik vë kure qëri arsimtarja tek në këto në minis. E pse ka qëllet të djerën arsimtarët kërë s'kërë shonë e këto? Qa pëmë kalëtë si si onë? Uaj pëse le grejnë! Leqë të onë, se ti dollë një onërat për nime. Qu? Hiqë? Qa me po? Qu shkë për një do petla, shkëm të shumë amkademikun se i pas ka kom keq? Vaj petla, amkademikun nuk hanë sa hetë. Pse shka hanaj? Aj gurës hanë, pa hanë petla. Po jë me petla, s'kësha thonë t Gjergj Kasjat Skanderbegun, rakine vjetër. Vëllu që ata me haqua? Që me herë? Ani, haqujna Skanderbegun, në të shkën e herë, i aurujna ditën e pavarësës kësurë. Hajde. Mire përshkirin. Nega. Sabile? Ha? Ani ha? A e gjeta Skënderbegun? Po sa jet e gjeta? Se jem të e fshi Skënderbegun se Skënderbegun i vjetër. Oj, Sabile? Fëll sa jet? Oj, sholla, s'ti ka pi së ora vete me pije. Sa jet, unë të këmë thonë që e këmë lënë alkoholin. E, veç që ka shdosha me t'kallëzun. E? Që gotë, e pëshima që ta është të bërë gotit, e? Se kjo Skënderbeg i e mirë, o kjo... E pëshima që ishëm! Hadi ma shpejt! Qikën, qikën? A i ke kërekti të parë flakët. A e minë? Si qërë gjatë qërë sotë. Dhe tjera e kur vjesh me mund në dherë që flakët. Ali, në dherë që i dhëndë? Bida. Tash, që një është. Ali, që më t'lacu? Që mësë ka po më mësë gërdi atë jo. Falë fjallë të meqme. A dhe më shumë nga. Kuj? Se njeri i meqme sanë. Besa për tja dëgjë. Jese qilë, tash. Vëllo, e desat ku vëzila një që këmë nërë. Lëve, më... A thua e më sajtë e më. Urime pavarësia! Rënëft popli shqiptar,
rënofshin trojet etnike e urimet koft e ishalla sa ma shpejt e bojmë bashkimin e trojeve etnike shqiptare me Medveç, me Preshev, me Bujanovc, e me Malzi, e me Maqedoni, e me ku ka Shqip falc të këtër datë e Arbresht e Italis. Rënofsh për jetë. Për me thejo sajt, drit, drit për bëmës sajt, shkërqim, mërti drita. Të bëdë? Allohi, balë fjallët maja pëtët. A, që miru soli? A? Që miru soli? Allohi, u sëllë me, u pështëllë me ty bënjeri, kërës për tina sa me bo, a thamë hajtë, dvim, që shëllë jo? Shtiki pavë. E, paske bo drit, e, paske vestu ka gja për harkoft, mashallah. Qërja, pas ka gletovat, ka gja mire, pas ka gletovat. Kusht ka punuar? Kaf mira, ka të mirë. Misi o qëtan. Ajni mirë, apo ljodni. Familja vetë? Mirë, mirë. E rënafsh. Mirë. E kam një dhurat dvagër për ty. Kom pas qef me të nerue, është një raki e vjetër konjak. Skenderbeg, pej lushnjës, një mi gjemi Ramet Lija e ka marrë vetë pej dorës të verhojgjës. Ramet shpirti pas, ja ka jepë, këm pas shef, 26 vjetër është i vjetër. E verhojgjë ja ka jepë me dorët vetë, apo? Kur nuk e këm qelë ish, kë ka kanë e shkrume dhe kismet me pi akademiku, e ti adim lirën rakis, e shtetit ton, e rënëf shtetit Kosovës, e për herë koft, e pifsh me shtetit me gzime. Po, për ty e të lukëna. Po, fali. Fali këmë të dorë dhe të shumë të këtë për të sa pas të këmë në aty në mikroskop. Qu ka be, ku be lëmë? Qe të cipilasën aty? Qu li aty? Po, pse me pasru të e? Ku qa këtë o pasru e? Mikroskopin aty isha disa... Pate disa pasru. Se s'ka nevoj, qu me pasru? Po, me pasru ama. Qu më një muaj? Nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Ku e kifshisë në akademi? Ullu, sabili, nuk ka nevoj. Se jo mërë, pa i pashon zërë një bërë. Në që është i delikate, sajt. Ka pe fshisë në aty, ku e kifshisë? Në që është i delikate, sajt. Ullu, ti, sabili. Ma një, vesh, nga poshë zëtë e ma zjemë për zipë. Nuk ka problem, jo. Se sabili e kam... Se fshinë, që se fshinë, ke fshinë, ma bëjnë. Pake, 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 pake. Pasha zëtë A më këtë mikë shëshime? Ajni mirë jo, apo ljodhni familja vetë? Mirë, mirë, mirë. A së më tolja shëshë është alë me mirë? Mirë, mirë, mirë. Por zotin, për pastrim me kësë senë, më së ngoshtë se nga përshit punë jemë. Një mojmë qatë ki nevoj. Sahir, a... A të një pak keksa? Ja, ja, faleminderit, zëtë, është bereqet, faleminderit shumë se vesa hëngrëm shpeja bone sa bilja një pite me spanaqe. Po është gjithmonë e për të mirë, shalla, faleminderit shumë. Heq, faleminderit. A, muzikë, muzikë pak. A, për muzikë, s'ta prishë se voj burë të konga u kademikë. Ja, unë një marakleva dhe muzikës. A, rënëfsh. Muzika të cërë. A, qyshë, ja. Akademik, për më vjerë kesh se s'pëdi edhe qysh mja njës kësaj pune, po tash me fol njëre ka dhe shpirti, na dyt jena me një qytet dhe rral shihemi sa rral, edhe aqë ma shumë për mal. Po i pasha zotin, na këshi jena edhe një gabim e kem na pop dhe shqiptarë që këshi nuk e dojmë. A këshia është ma ingot ka herë se vlovi. Pse? Se gjinët si për dek, si për drek. E pasha zëtin, edhe unë për thëmë që mës nalosh zëti pa kujshi se më mu kallë mu shpija, am kademik, kush vjen më mashim? A vjen kujshia i pare, a vjen vlo, vjen pej, katunit edhe më mashim, ha? Kujshia të shim pejshia, se bëse për vizë si arpi i kësa... Kush vjen i pare më mashim shpijin? Dojt me dosh që unë e tjetin, se pasha zëtin, kër mora vesh për arsintorën, u merë keqët ka konë. E kjo, ja. A, simtoren, jo, sajt, ja, se mos t'vje kesh. Mos t'vje kesh, mujnë e fundit, përfundoj. Përfundoj gjithë shka, sajt,
U ftofën mardhanjet, më skishtë. A, është do se të ftofët ditë kur po të hekë, he? Tim, bresa e tim. Se edhe mu më ka hi. Jo, lohem ka hi muë, e i pat hi kësoj edhe ma fërë që pasha zëtin. Që është të dresa? Jo, e fat shpu, kejtë. Me pasha zëtin, a besën, traktor gjatë luftës në konë, mraz, fryke, ftofët i madhë, bira, bira e boni. Po, se qëre kjo qitë pjesë në këtëjë, na kje ko bloku me krejtë. Kjo s'nin të, ja, e s'nin, badi hava, e më shumë, kjo s'nin. Si veshën e majtë viskni... Si kur zvashni ki, i shpartujmë, që ashtu i baj kje veshë. Zohë sa vide, zohë sa vide, saj, ju lutem. Nuk ka nevoj me bu mua bet me zgjate, me ushtër zgjate. Divorci, së është kur gjo jashtë planetare, është smundje këti shekull, e keni parasysh. Ndodhin këto gjana, bile, mëse shumëti. Njerëzit kanë individualitetin e vetë, që cili rreket rrugës ti, përplasje, mentalitetesh, kulturash, dhe njerëzit danë. Qashtu? Ashuria ka jetë është verëbër të mashtronë, sa e. Ma, la virës ka. Une, am ka demek e pota veç edhe një kërkes. Kisha pos qef, ma si i jem këto prezent me shku me po arsimtarën, sa dhe pak, njeri a hjek edhe e shtjerën me fjallë, nështa kom mësime i një mu diçka se edhe më ka respektua edhe kom respektua edhe i nga këshim. Nuk ka nevoj, sajtë, nuk ka nevoj, mos janë. Qëre, ajtë, nështa burat i mes nështa deti me shku, po që sabilja shkon edhe e shepak edhe full me ta. Edhe mere që telefon e fotografon edhe i bët polja shumë për sahitit, dhuj sahitit ka do shumë. E qysh me për tërë aparatit? O, i qysh me qenë menu ca mera pëtë. Minutë më nga ta. Po. Ani, se qire ku të shërë arsintorin ja hikët kështët? Po, jo, oj, sa vide? Nga, më ka dhe me këmë. A ku mini? Qa, po bre, u? A mi, mini. Nga, mini bre. Nuk është mini, qëtësoni, i rute, më shlu të viku, alo, qëtësoni, kujdes. Regula, regula. Ej, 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 saj, ose, qo atë bush, qo atë ti, ej, sa vide? Qo, qo, qo? Qësoni, të viku, mosmi, ej! Hej, ose prek, ose prek, ose prek, Ludvig, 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 mos, ose prek, mos, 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 hej, është mi shpis, sa pine, mi shpis, sa pine, sa jetë, o gjys, ose i pisi, hej, alo, mos, Ludvig, o sët, o sët, Evita, Evita! Ajt, bush, bre, qa po bë njere për një mikë, shto po kërë? Ludvig, jasht! Jasht! Pa qyre? Jasht! Për një mija? Po jasht! Nuk oj një mija, është mi laboratori, jasht! E Allah, e pe kanalizimit ka hi... Jasht! Pa për një mija... Jasht, o, Ludvig! Ala... Drilan... Lëne, a jeti? Sa hitin telefon? Mirë dojës mirë, që shjeti, ajni mirë. Ajni tonë gjallë rahat shnësh. Ajni tonë bizbit e vi. Numër vëllohi, nëm jem gjallë, jem rahat jem. Po i mirë po ka përsejmë që të ftëf pak, po qa me bo që të pëndzemi. Lëni, a kjeti dojës gju dhe letërsi, a letërsi dhe gju shqipe? Po, se po me ndërësat qka është divorci. Divorci, a është italisht a qka? O, falim njerës, Ljoni. Falim njerës, jo bona të lashe. Kur gjo, mirë. Hajt, falim njerët e doko. T'falja, Tome. T'falja, Sabilja. Selam, selam, mani kretve. Hajde, tëng, tëng. A kena Ljoni? Ljoni. E qka tha, ta që su një? Tha, divorci është ndarje. Ndarje? Ndamje. Kush ndamje? Qa do me thë ndamje? Ndamje, do me thonë, am akademiku ti pas ka i gruja. Kërk. Ka i ka si doja? Po, pa zotëm. I pa, anë që është kjerë, Ljopa. Ka me plisit dhe me plisit. Që është kjerë, Ljopa. Allah hile, apo t'je me kjerë, që s'po t'je more. Vesh, po mjeni notë, ja. Akademiku dhe s'pojnë me mion, që t'ashtë. Dhe mion, ja. Ja, po, më dhe imat se burë, matë mirë, se akademiku nuk ka, veç more dhe t'me orar simtarës. Pse? Që është pse? Që është mi ikë një intelektualit? Pse mes me shku arsimtarja kër e shepurin e me të në ditë të fëllë me mi, ligi, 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 ligi. Pa, aja është sen këmëtarë mërë e qura në dreqe, po qa mërë vërë si gratë e sot e kele kërë jemësua veç më ly, më në gjyë dhe me një qënë të këtër të në këtër. Aja ke pa,
Qikërëllet në përko? Pa, nërmën se e ko, qashtu e ko e ka. E ko e ko? Hadresit hata nuk i kryta. Tatuja të i ko e të. Mëse hap gojës ato Serbia ja ka qua. Veç për me shantazhu, për me mujtë projektin e Kosovës rap me të këthuj përmes. Qishtu në përmes grove, se në përmes tjetër kone asmanët. Mire ki të shura, që për o gati shpej se du me shku me i kërku falje, se marre. Shen? A, edhe kje pas këtë zinë dhe gori. Prap jua. Unë me Sabinën. Unë me Sahitin. Vesh 2 dakika, të kërkoj falje, mënyrë komtare, të kërkoj falje për hatër të familjes tënë, se gabimi është kanë i jëni. Ka lidhje, Sahit e blenë i mi tjetër në mregull. Jo, vëllohi, 5 pare s'bjapi për mi. Jo, për mi s'jam gësht heq, po njerë e ka një troftyr, edhe i tro respekt, edhe po kërritet, se faj është edhe joni, po ma shumë është i kësaj është ma shumë, se kjo ta fliq edhe ta prish krejt, se të kërkoj falje, po thëmë, se unë nuk e kumë dit, e kumë pos në kesh kuptim mes divorcit si ndamje, edhe divorcit si smundje. Kër e mora veshët ka i gruja, vëllohi balkeshme. Shëm ka i gruja? Jena da, sajt, pacisht jena da, si njerë. Apo do nuk po du, apo mund është nuk po muaj, apo më do në s'po du, asë në ty asë ti mu ditën e mirë. Vëllohi, unë e kumë dit, po paske bo fërët burni, që e paske hek me shpis, se po të kalëtën drejtë sa hitë plisi. Kalëtëj? Bal e për gazë të shkonë, bal e për moral që me shkonë. Qërë? Paj pasha zëtën e kom po onë 1 milion herë të ndrunë gjyrat e taksit. Pej një taksi, kërkë cajke në tjetrin, kërkë në tjetrin. Po s'këm dosh me të thonë. Pishja! Besa kom pos edhe provokimet leta edhe trona. Qërë? 2-3 herë mirë dita. Aj njerë e qërë, njerë e thëtë mirë dita. Ska në gojë 2-3 herë mirë dita. Ashi qërë e bëj ke provokime direkte. Besëm s'kiren se unë e vresha. Po, adin njerë e thëshe, mas jam ka dimi kësh buri mirë, vallohi thash, adin këshia i mirë ta thëtë nërsy. Se unë nuk e lo pa trahatuar, në kovë gjollë që kësaj plice, pa ta gjithë një nuk e lo. Në përsa e se e kompone dhe kur flashim që të keshkel, ma u tremë ke... Ha, pas ke vrit, a ke po, a që të keshpejt, të shmejt. U përsa zëtë në takse kalon e pasoja. Po dhe po. Se nga mirë që po thëmë, që ku e ki Sabinën, për qëka të ki nevoj? Mos ga bo asë më mbetë, që ku e ki e thirë këto, me lo, me shpërlo, me hongër, me pi, me qëka të ki nevoj? Që ku e ki Sabinën, 5 pare më sjepë, se rëzish për thëmë. Eu, Sahit. Allah, Allah, që është janë të shërë. Mirë, mënë, taka. Ja, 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 tapë në gojë, ting, që Allah, e takon më të rotë. Edhe nga që për tëmë, që aje pastu se që e kokë, dhe zdëmë jam shi, që jam shi, në parkirë, një avez lejsh. Shqipe, aja lidhe me kryu nuk ka posë. Po, ta ho, lakironi e dujë mëna. Të drejës që të hëngët. Po plos? Pe përbija stokën të hëngët të drejës që të hëngët. Pe asë më detë në bërgë, në për beton, e s'ku mbohë kështu si ti. Thulte që ka punu me kaci të nditën. Ue, plosët. Aha, të hëngët të drejë. Plosët. A jem njerë. Përsa? Ah, jetën e nëllës.
Po jetë e poshtë rishkon. Jetë për gazepi me cunga. Marja zotit se gjyna me mjetë burin ditë zotit pa gruhe. A koma kja metë. Mas me posë kush mi asit një qaja dhe shka. Po i pasha zotin për të marak, jo në bosë ja këm bërshem akademikut. Se pa ja gjetë një gruhe kur nuk e lo. Vesh në dekësha. Se bërshë ja këm ati shpirti. Sabile. O Sabile. O Sabile. Sabile. Që dë saat lama me kam përfolje të. Me mu se jetë përfolje të. Po që s'pek të përzezim. Po me këtu të nguja përfolje. Të nguja ma u me temë, të... Të bosi si qurë. Po që ka thajtë me të shka më batë. Që thash, me hatijgjën mi a gjithë akademikut. Am akademikun e? Hati i gjallë është zë edhe i ka kom të mija edhe është ake po vingi. Pa edhe që hati i gjallë që dy vjetë u martu e? Kur për u martu? U martu, ku në lojme u pat martu me një ministrë. Të dresh që unë të ato e ministrë. Jo, hati i gjallë ka hecë. Po Allah, hem shke i menet e hati i gjallë po... E mirë kon. E fort të kon. U, ati kon e mëna mi a qit am akademikun. Kan mi a qit? Atë miratin. Kan? Miradin. Qfar, miradin edhe janë raspia se si zersin të olja njësa jeshtë. Rive shkujta është ajtë, pëse për më bënë në vazë? Më sferë të kërë. U bejgjohëm dhe jam nga qështë dhe farë grosh që zbojnë heqë, ato me traktar e kësha ngri. Pa edhe am këtë miko së për të përgruhe, ke po me të mija. A është asështë që që jekon ti para luftës, jekon të talë traumatizume. A i që tash është i traumatizume, i kone vaj përgruhe. Ja që është të pa thonë të këtëri, traumatizume i mimi, no. Traumatik o filis të stëpin, po hajti se s'merë veshë në dzene veshën që të qura e dreqit. A i dhe plaj por zëtën, a më akademiku. Ku me plaj të abohat sa bëne herë. A më akademiku të ja ke po me si si me kone i tranu, me mi. Bo, më shilegojnë. Me mi, me fërë. Shilegojnë plaj, e di unë e njësër sa ba Michel. Mirë se erdhe në Kosovë, o Anabel. Sabine! Për të këtë dresh që të hongë se erdhen. Kësh erdhen? Qysh kësh erdhen? Erdhen në aron shkijet. Pa të ua? Vëvëllohi me sapet kë ka shku me janis lufta për zyti. A për të krisi lufta? Qysh krisi të apje me sapet e arpi akademiku se shumë kërziti. A ke bume? Po qysh ke bume, ma shumë se bume ke. Në është ajnë ushtrimet e këpërit? Po qëfar këpërit dresh që kry të hongë? Po qëfar këpërit për në aron shkijet? Qka me bo? Qush këbe ma kaloshin? Cë dhe ma si me ta bu? Kaloshin të etëshën 4 bume, një leman gjep setrës për qdo rase dhe bima një gotuj me në sheqer, qush fejt? O kri edhe ta kipa kipa t'i bje. E shfejt! Ko ka shkru e kis me të zotit me te kol sheherin krejt, leta din Kosova kush e sahit plisi. Kush jeti? Kur nuk i me gjeta të që po kërkan, deri sa ti mbledhësht të gjitha elemente që po të mungojnë. Që ka po mungon? Dy vo, sore, laraske. Ku? Te livadhi avdushit, në pakashticin, qosht-qoshit të plepi i 13. Tjedhër? Mushknit pullës me bronhitis. Edhe të qka tjetër, kryesoria. Por atë, duhet të gjesh vetë. Hej! Hej! Zilja. Nga, me po vakia me deka në sen. I kom një 200 euro bërë qëtër shqitore. Te avdija? Te avdija, shko shkimi. U ma shpinën, dy karikatorët në të rëdhët sopa i ki, e reshja. Gati jam! Ku? Qka u bove? Ku? Pa qka je bo, kështu e qyqe? Më rëdhaja, qka je bo, qka u bove juve? Pa qysh, më rejethe në eshtine. Pa dini mërë sa është dora? Dhe gjyës i natës është. A është një pleni? Pa dhe gjyës ka bo? Është një pleni? Kaj valohi se pasëm dhe. Ku në unë, dhe gjysë? Me
Po, nani shto kamerat jam. Nani kamerën heqe këtë vartuarin në shumë drita se balë kemo. Një 5 minuta të zgodë. Heq, as të minut ma shumë se tani mësorën keq. Natën e mirë, po. Balim një shumë. Nani dritat. Natën e mirë. Mëna. Kësë.